diskutuar shumë gjatë këtyre ditëve mbi arsyen e këtij sulmi kibernetik nga Irani dhe është diskutuar edhe si arsye kryesore prania e opozitës së Iranit në Shqipëri. Mendoni që kjo është arsyeja vetme e këtij sulmi? Pa diskutim që prej vitesh Irani është evidentuar si një forcë agresive në Shqipëri dhe në rajon, që me veprimet e tij ka shërbyer në destabilizim apo në tentativa për destabilizim dhe në planifikimin e akteve terroriste. Nga ana tjetër e dim që regjimi i Iranit shtyp të drejtat e qytetarëve të vet dhe pa diskutim që në këtë kuadër regjimi i Iranit përbën një kërcënim për paqen dhe sigurinë.